Arsimi nuk je për shkollë. Inspektori Arsimit vendosi që të bënte një kontroll në shkollën 8 vjeçare. Ai u nis për aty me makinën e tij dhe pak para se të mbrinte, ju prish makina. Aty u afër kaloi një djalosh i cili tha: "Dëshironi t'ju ndihmoj?" Inspektori ja ktheu: "Pse? Merr vesh gjë nga makina ti?" Ndërka që ajo nuk foli hiq asnjë fjalë dhe vendosi që të shkojnë në makinë, t'i marr veglat që duheshin për ndihmë dhe në mënyrë që të hapte kapakin e motorit dhe të fillonte punën. Ai lëvizi ca gjëra që mendonte që me rregullimin me lëvizjen e tyre do të ndezej makina dhe pa pritmas makina u ndez. Pasi u rregullua gjithçka, inspektori afrohet djaloshit duke i thënë: "Pse nuk je në shkollë ti?" Ndërka që nxënësi ia kthen duke i thënë: "Mësuesja më tha që kemi kontroll në shkollë, se do të vinë disa inspektor dhe un jam nxënës i dobët, kështu që ajo më largoi nga shkolla dhe më tha se ti nuk je për shkollë, kështu duke qenë në shtëpi, ata nuk do t'i turpërojnë me paditurinë time."